Më shumë se 100 let nga rajoni u bashkuan sot në pikën turistike të Shirokës në bregun e liçenit të Shkodrës, ku morën pjesë në triatlonin Labat 2021, i cili organizohet nga Shoqata Sporteve të Ujit. Organizatori triatlon Labat, Kliti Hoti, thosë se ky sport tregarësh që përshkon një distancë prej 20 kilometrash, synon afrimin e sportistëve nga vende të ndryshme të rajonit në përpjekje për zhvilluar sportin, por edhe për të promovuar turizmin në liçenin më të madh të Ballkanit. Është viti i 7 që organizohet triatlon Labat, është një aktivitet tregarësh që është noti, biçikleta dhe vrapi, që janë tre sportet përfaqësuese të çdo shkodanit, për çdo shkodan bën not vrapë edhe biçikletë. Por një ditën kohë, tani ka marrë për masa kombëtare ose mundu me thanë edhe rajonale, sepse kemi nga Malizi, kemi nga Greqia, jam shumë i lumtur që kena vite rallëzi që kemi nga Kosova, edhe sigurisht ma nga gjithë Shqipëria. Sportistët nga rajoni sfiduan kushtet e vështira të krijuara për shkak të një stuhije që përfshiu liçenin e Shkodrës dhe bregun e tij për gjatorëve të natës dhe paraditës së sotme. Ata e përfunduan tregarshin ku doli fituesi i riu nga Prishtina, Albion Ymeraj. Po jam shumë i lumtur me fitoren se para 2 vjetë kur kanë qenë këtu, s'ka mujtë me përfundu podium. Në 94, tash fitoha. Edhe koha ka shumë interesant, liçen interesant, ti eksperiencë shumë mirë. Është kriju federata, tash po organizojmë edhe aktivitete ndryshme. Për shkak të kemi pas verës triathlonin, sprint triathlonin 6 minuta, liçenin e Ballkanit Prishtinë. Tash po shpresojmë të vazhdojmë atë ditën. Edhe me vazhdu edhe me gara ndërkombëtare. Atletët nga Kosova dhe Shqipëria, pjesëmarrës në triatlonin Labat 2021, shprehen për vazhdimin e aktiviteteve të përbashkëta sportive si një mundësi për formimin e vlerave sportive, kulturore, por edhe turistike. Është rradha dytë që marrin pjesë në këtë eventin e Labat Shkodrës, i cili marrët një mënyrë shumë të organizuar. Përfaqësojmë klubin Gjakova, triatlon klub Gjakova, edhe është kënaqësi të marrim pjesë në këtë event kaq të bukur që ti organizoj Shkodra si qytet i biçikletës. Shoqëror që janë këto lloj aktivitete që më ardh përfaqësuesit nga trevat tona, e duhet më bëj sa më shumë. Ne jemi shkuat me ja kthy vizitën e tjerë e tjerë, po ja këta janë gjëra që sporti na bashkon edhe na bën me kanë një jena një në fakt. Si çdo herë kur marr pjesë në triatlon është një kënaqësi e madhe. Vi çdo herë në triatlon Tirana, triatlon Shkodra, marr pjesë çdo herë, është shumë një atmosferë e mirë. Specialisti i turizmit Gjentjan Mema thotë se liçeni i Shkodrës, më i madhi në Ballkan, është një burim dhe potencial i rëndësishëm natyror që ofron mundësi të shumta për zhvillimin e aktiviteteve sportive dhe turistike me pjesëmarrjen e të gjithë vendeve të rajonit Ballkanit. Ka është një aktivitet multidimensional sepse i shërben edhe promovimit të potencialeve që ka liçeni i Shkodrës për zhvillimin e sporteve të ujit, por edhe si potencial turistik. Triatlon Labat ka nisur të organizohet në liçenin e Shkodrës në vitin 2013 nga Shoqata e Sporteve të Ujit, mbështetur edhe nga Bashkia e Shkodrës. Është një aktivitet sportiv që bashkon sportistë nga disa vende të rajonit dhe që promovon zhvillimin e turizmit natyror. Për Zërin e Amerikës, nga pika turistike e Shirokës, Pëllumsulo.